Nisja e vitit të ri shkollor, përveç institucioneve arsimore, ka vënë në lëvizje dhe institucione të tjera, të cilat angazhohen në mbarvajtje në këtij procesi në tërësi. Gjatë këtyre ditëve të para të nisjes së shkollës, është autoriteti i kombëtar i ushqimit që po bën kontrole të vazhdueshme në bizneset që tregtojnë afërsitë e shkollave dhe në kuzhinat e veçanta në kopshte e qerdhe. Bas planit vjetor me bazë risku, ne kemi një vëmendje shtuar ndaj subjekteve që operojnë afër shkollave, gjithashtu kemi një vëmendje shtuar edhe ndaj qerdheve dhe kopshteve, kuzhinat e veçanta që ato ushqejnë fëmijët. Gjatë kësaj periudhe kohore, përveç inspektimeve dhe monitorimeve te këto subjekte, ne marrim edhe disa mostra që i dërgojmë për analizim, cili analizimi është një komponent shumë i fuqishëm për sigurinë ushqimore. Gjithashtu duhet përcjellë te qytetarët që edhe për kuzhinat e veçanta nga muaji shtator në vazhdim, duke qenë se ato inspektohen 4 herë në vit, nga që janë subjekte me risk lart, ne do të marrim edhe mostra që do të dërgojmë për analizim. Gjatë këtyre ditëve janë vendosur rreth 18 masa paralajmëruese në biznese, të cilat kanë shfaqur mungesa në dokumentacion apo problematika të tjera të vogla. Deri tani kemi dhënë rreth 18 masa paralajmëruese, masa që kanë bënë me vjen formë këshilluese për mungesë dokumentacioni, për mungesë sistemimit materialeve ushqimore. Dhe situata paraqitet normale. Të subjektet që japin masa paralajmëruese, ato kanë një afat kohor për dorëzuar dokumentacionin e nevojshëm, por kjo nuk do të thotë që ne do të na bie vigjilencë tek to. Ne kemi një përdorim një projekt irlandez i cili e shton vëmendjen e shtuar edhe ndaj masave paralajmëruese, edhe ndaj masave administrative. Kështu që ne përveç plotësimit dokumentacionit, ne do të kemi një vëmendje shtuar te këto subjekte për periudhën vazhdim. Pjesë e këtij aksioni ishte edhe Bashkia e Lezhës, ku nën kryetaria bashkisë Ueda Molla tha se përveç pjesës së kushteve higjeno-sanitare, ky institucion po kujdeset edhe për pjesën e infrastrukturës. Me që sezoni i ri shkollor filloi, ne kemi krijuar infrastrukturën e nevojshme në të gjitha kopshtet edhe shkollat e qytetit, gjithashtu edhe në qerdhen e qytetit dhe aktualisht sot jemi në kopshtin Gurra, ku bëm dhe një inspektim për sigurinë ushqimore me së bashku me AKU-n, me të cilën kemi pasur një bashkëpunim të fortë në fakt, sepse na është ofruar dhe ka bërë një donacion për infrastrukturën e kopshtit Gurra dhe kopshtit Skënderbeg. Dhe gjithashtu ne si bashki bëjmë shpesh në fakt inspektime për kuzhinat tona që në mënyrë që të rrisim sigurinë për ushqimin për fëmijët tanë. Vitet e fundit ka një përmirësim të situatës sa i takon tregtimit të higjienës së produkteve ushqimore në afërsi të institucioneve të arsimit.